Kemi pasur dy ngarkesa të mëdha. Një goditje nga tërmeti, një nga pandemia. Edhe për çdo qytetar që shikon që procesi i ndërtimit ecën, për çdo qytetar që shikon që ka një akt normativ që mbyll baret e natës, klubet e natës, do reflektoj që në ditën e orës së vështirë, në ato që shumë kush në histori i referohet, shumë kush, dark hour, si ora e vështirë, kush është forca politike, kush është lideri që përgjigjet. Dhe besoj që kjo do na shoqëroj që tani edhe deri për një afat shumë të gjatë së bashku, se vështirësit nuk kanë mbaruar, rindërtimi vazhdon, pandemia, ne i themi nga Gjirokastra është në përkëmb, pandemia është prezent, dhe ne na duhet qeveria, njeriu, i orës së vështirë.